Sez, aty me flamurin gash, si duke ty? Ja pra. Qka është ja pra? Ja pa fsharin, po besoj që ka ra prej e fake newsit, Renav, dishka si shpesh e dirabës... Fake news, po du? Shqipis, po. Dishka si shpesh mi ndodhe, mon men, kësi vjet nga ka ndonjë 3-4 sene që shtu, e patën kesh përkëthy Bill Clintonin kërke, e tani u dashtet me hek, kanë kesh përkthy kur e pon që s'poshite si spin edhe dhe ekonomist kur tha to ka askujta një e kumë pas fjallën për veriju në Kosovës e kanë kesh përkthy edhe Zotin Macron do dhe me sa ashtë pashune kjo është një formë diplomatike e tërheqjes vretjes Kosovës edhe Serbis që duhet me i kry pun të juja po dalimin në ato dy deklarata përkthimin po saj përket Francës ato janë hequr sepse ne respektojmë fjallën në dhënë sot fjallë nuk pëmbat nga nga tjetër ajo së qëfar ishte interpretuar fillimisht të të them me shumë qërësi se ne ju kemi besuar për qështi revizave qështi është pezulluar nga nga Francës e pro kjo është e dyta është fake news edhe është me tendencë për mi agjujt edhe një konop në qaf Kosovës edhe Albinit varura dhe pandikuara nga pushtetin në Shqipëri. Mes tjerash. Sigurisht. Se janë shumë të pavarura dhe kam provu me bospin të anjo, valla keqe për këthy. Po i dytyroj. Jo, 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 dhejmë. Êshtë përkëthim i zhutohë. Nuk kam paj media. Kjo është evidente që zoti Macron përkëthim i zhutohë i til ka qenë. A të bojna kakofonia? Jo, jo, lukëtë pëso kakofonia është argument. Ani. Se për shpekuloni. Nuk ka lidhje me dia, blejmë. Për se për media do da kemi një plëtsit. Më falë, bëjmë, vazhdo. Okej, edhe këto e tha kështu si plëcuese për ta nëzitur pak debat, urdhëro, gashë se i shkojmë... Më me da një mua dhe zoti, kur Valon ishë ministri për mundjash me profesor ndëruar për Franqishës, si besoj me shumë autoritetit të deshifrimit të fjales, në kontekstin lingvist. Natyrisht që ka kontekst aty, ka rethon, ka para pregaditje, po natyrisht që spekulimi jo do mëzdo është i mediat, sepse në realisht i bjen që ky spekulim, apo tendencë me spinirat, e tani me thonë jo ala pe përmisojmë, që pëndodhë shpesh, e di rames, posa qërish kur po komi a dhonë një qëtyme, gjithë shka shka po vjen si presion ndërkomtar, Po shifët evidente që Zoti Rama po botë ma franqes se franqes të den. Po se ja, në të gjoje, a i tha na e kemi mbyll, si pas mendimi tem modest fitan, a i tha na e kemi mbyll që ishë në vizave, pali du të ambojnë fjallin e tyre, edhe shkuj tutje në arritje në poqës. Kjo në deshifrim të një pjesët caktuar, është evidente që është e njejt me përshkrimin që e banë e diroma më njerë. A i franqesi, a i zot Nja që prezidentar e fa shumë mirë, e fa shumë mirë që ja shtoj edhe i lulloj, vishka se mi ara nume edhe pak, atin ti ke doshtë edhe qëto me thonë, e dirom, pra ndaj unë e besoj natyrisht që detyruun pastaj edhe diplomacin franceze me dhonë një rish shpjegim që nas kena thonë pezullim, po kena thonë e kena të maru me këtë punë, e para. E dyta është shumë e rëndësishme me kuptu. Në blerimi thot është paralemrim diplomatik, po nga nga tjetër është fake news që e ka... Apo paralemri? Po paralemrimi? Po paralemrimi? Okej, po po zyra e ka së qaruar, e vërtit. Paralemrimi që më shëton, qërtë e avizave. Okej, qëllak... Qërtë e hapur. Prit vetë pak, se me që folim për mide, qëllak, si rodi lajmi nga përkëthimi zyrtar, apo nga kolegët në Tiran? Atë, se kem bilen zyra atë me kolegët,